sapo kanë filluar punimet për ndërtimin e urës së vjetër mbi lumin e ndrin në qytetin e Lezhës. Një projekt i shumë pritur, që bashkë me projektet tjera po japin qytetit sharmin e munguar prej vitesh. Shikoni si ishte katandisur kjo urë, tërsisht e amortizuar, me një kalim për autovetura që jo vetëm nuk ndihmonte në lehtësimin e trafikut, por dhe rrezikonte të shëmbej. Vlera këtij projekti me investitor Bashkin Lezhë shkon në 285 milion lekë. Krahas ndërtimit të urës së re me dy kalime automjetesh, do rehabilitohet dhe rruga Inxhinier Gjatri me gjatësi 400 metër që lidh këtë urë me aksin kryesor rrugor Lezhë-Shkodër. Ka filluar çmontimi i urës së vjetër e paralelisht punohet me instalimin e rrjetit kanalizimeve të segmentit rrugor Inxhinier Gjatri. Afati i përfundimit të këtij projekti do të jetë 330 ditë. Banorët e Lezhës dhe kryesisht ata të Balldranit, Trovicës, Dajçit, Gjatrit, Blinishtit e krejt zonës së Zadrimës do ke një hyrje tjetër më funksionale në qytet duke shmangur trafikun e rënduar në rreth rrotullimin e urës kryesore. Ndërtimi i urës së vjetër është një tjetër premtim i mbajtur i kryebashkiakut Ndreu, që do japi frymëmarrje të re lëvizjes automjeteve dhe gjithë banorëve duke ndihmuar biznesin e zonës industriale dhe shfryrjen e trafikut, sidomos gjatë sezonit turistik të verës.